Ne rikthehemi transmetim të drejtë për drejtë, sërse do të flasim tani për pastrimin, pse do të thoni ju. Grupuaj të cilët janë bërë bashkë për dhe kanë nisur një fushat për të pastruar zona ndryshme të Shqipërisë, zona të caktuara. Fillimisht të gjitha nisi si një aksion i vogël pastrimi. Disa muaj më parë, inisiuar nga Amerikania Kristi Lup. Edhe pasaj, duke qenë se u pasi një nismë shumë e suksesshme, u vendos që të kthehej në një rutinë dhe të krijoheshin në këtë mënyrë aksione të rregullta pastrimi. Nisi nga Durrësi dhe do të vijojë me Beratin, Krujën dhe Lezhën. Le të themi që miqtan na kanë dhënë një mësim të mirë qytetarie, pse jo, pasi dhe ata jetojnë në Shqipëri dhe bashkë me dhe vullnetarë shqiptarë cilët janë bashkuar nismës, kanë nisur të pastrojnë kryesisht plazhet e Durrësit dhe çfarë s'kan gjetur. Kam bletë por thuaj se 1000 kg beturina teksa kanë pastruar pikërisht plazhet dhe ndër gjërat që kanë gjetur teksa pastronin, ndër më të çuditshmet le të themi, si 5 artikujt më të shpesht, janë pikërisht tapat e shisheve plastike, lugët plastike, rrjeta peshkimi, pajisje peshkimi apo edhe rroba. Ndërkohë që gjërat më të veçanta janë shiringa të përdorura, produktet përdorura sanitare, prezervativ, krahti një kukulle apo edhe një kulet. Mirë, prandaj duhet jeni më të kujdesshëm në gjithçka kryeni në këtë mjedis, pasi të gjithë jetojmë dhe duhet kemi të paktën vetdijen qytetare për të mirëmbajtur vendin ku jetojmë. Dhe ashtu siç ato thonë, të gjithë pjesëtarët e kësaj iniciative janë të qartë se kjo nuk është vetëm një detyrim shtetëror që i referohet institucioneve shtetërore, por në radhë parë është një detyrim qytetar që na vjen në ndihmë të gjithëve ne për të patur një jetesë më të shëndetshme dhe për të qenë më të kujdesshëm për mjedisin ku banojnë. Ne janë bashkuar në studio Alice Taylor dhe nuk është era parë që vjen, mirëmëngjes, mirë se vjen, nga Anglia, dhe Kristi Lup, e cila është mësuese, vjen nga Amerika, mirëmëngjes, mirë se vini në program. Good morning. Mirëmëngjes. Sa bukur. Tani, na thoni pak si lindi kjo ideja për zhvilluar këto aksionet e pastrimit në Shqipëri. Pse pat nevojshme që të përvishnit ju mëngët edhe të jepnit shqiptarëve një leksion të mirë? I'm not sure if we're here to teach a lesson specifically. It was just to participate, and I wouldn't say that we started it. I think that we're just continuing. I know that there are other organizations that are involved in pastrimin, sipas Kaldurës. You mentioned Green Line in Albania. There are many organizations that are already doing beach cleanups and talking about the importance of civic responsibility. How did you get together? Si u bashkua të gjithë bashkë, si u bët me të gjithë edhe të huajt e tjerë që janë bërë pjesë e nismës, se për shqiptarët jemi të qartë. Okay, so obviously as I live here, and I think it's an incredibly beautiful country, I felt I had a responsibility as someone that lives here to take care of the environment around me. We met via Facebook. I saw what Chrissy had already done a smaller cleanup, and I said, I want to get involved and do something. I can bring lots of people from Tirana. Let's make this a regular thing. So we did the first cleanup. I think we had about 25-30 people, and we cleaned over half a ton of rubbish from the beach in 2.5 hours. So we had a lot of fun as well. We made friends, we enjoyed ourselves. So we thought, why not make this a regular thing? Ju e nisët me Durrësin dhe tani do të vijoni me qytete të tjera të Shqipërisë. You started in Durrës and now you'll continue with other cities. So it's not just the beaches that need cleaning up. There's a lot of areas around the rivers and the countryside which are strewn with rubbish that need our attention as well. But it's not just about picking up rubbish, because I know that when we clean up a beach and we clean half a ton of rubbish from the beach, within a week it's going to be back. What it's about is trying to raise awareness from people. They see us picking up rubbish and it makes them think, makes them think twice about throwing this away or throwing their plastic bottle away. I'm trying to instill a sense of responsibility to make them think about where their rubbish goes when they throw it away. So it's sort of a demonstration. We want to encourage people to think about what they're doing. Really
really the point is we have a lot of fun doing it and argëtohemi shumë duke bërë diçka të tillë. I bën mirë mjedisit. Po ky nuk është qëllimi pse ne bëjmë diçka të tillë. Janë disa gjëra që janë shumë të thjeshta në jetë për të bërë, sidomos nëse bëhet fjalë për një ambient të përbashkët ku ne jetojmë. A ju a keni realizuar këto nisma edhe në vende tjera jashtë që nuk janë Shqipëri apo e keni nisur me ne? Have you done this before in other countries or in Albania it's the first time? Yes, I've done it. My friend, I lived in Malta for 10 years. So my friend started to do something in Malta. Because litter was a big problem there and the government she changed the mentality So from just a few people picking up bits of litter, she's now changed the mentality of a whole country. I'm not saying we can do that. But it's an example of how you can change people's mind by starting with people and then going up higher to support the government. Prandaj dhe ne u bashkuam me një herë, teksa morëm informacionin për këtë që ju po bëni, pikërisht në lidhje me këtë që ti thua, asnjëherë shteti nuk do të jetë i mjaftueshëm në gjithçka do të bëj për të sensibilizuar të gjithë qytetarët që të jenë më të kujdesshëm në jetesën e tyre të përditshme dhe në kujdesin që do të ketë. Megjithatë, ti po thoshe se kjo është një nisëm që nisi nga ju në mënyrë vullnetare për të pastruar Shqipërinë dhe ashtu siç ka qenë praktika në vendet e huaja, më pas është parë mundësia dhe ka qenë më lehtë edhe nga instancat shtetërore që të kthehej në lëvizje më të organizuar dhe të kujdesur pikërisht nga shteti. Mirë, e rëndësishme është që ne t'i dedikohemi jetesës së shëndetshme që nis pikërisht nga mjedisi ku jetojmë. Pyetja e radhës do të ishte edhe për atë se çfarë është sensibilizimi që ju po mundoheni të shprehni në lidhje dhe me përdorimin e plastikës, që është një ndër problemet më të mëdha aktualisht. I think that more attention needs to be given to the discussion about circular economy. I think it puts the money back in the pockets of people rather than discarding things that can be reused or recycled. The chemical compounds of it can be used in other ways. It's important to get that message out. Have those discussions. So because we went out and had fun one day on the beach and with the garbage and just had a great time, now we're able to have those conversations. Tani do të kemi këtë diskutime për këtë çështje. Si ishte reagimi i qytetarëve, individëve që ishin aty teksa ju pastronet? A pati shqiptar apo njerëz që u kuriozuan, u afruan, ju pyesnin, thonin po pse, po si, po të vim dhe ne? Si ishte? Yeah, we had a range of reactions. We had people that just watched us. We had people that smoked and then they went to go put their cigarette on their face. And then they saw my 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 face. We had Albanians say, this is fantastic. We want to help you. Thank you so much. Fantastic. And then they saw my face. And then they saw my face. Because we had other people that didn't have a chance to do it, but they saw my face. So we had people that joined us. We have people who would say why ne kemi njerëz që thonë që pse e bën çka të tillë. Edhe kjo është një mënyrë shumë e mirë për të filluar diskutimin mbi këtë çështje. Ka gjithmonë njerëz që do të gjejnë diçka. I'm sorry, I didn't see you at the cleaner. Më fal, nuk të pa është pastrimi sot. Dashur duhet vini për të parë çfarë ndodh. Nëse doni të kritikoni që të bëju. Atëherë dua të dëntoj sepse ajo juaj mendimi juaj është më mirë se joni. Ma shumë se sa të kritikosh në rrasi që për të marrë shpjesë të problemet dhe për të zhjithur ata. Njërës më thënë një fërshnimish këta. Në fakt, për gjitha që nuk e dinë, e kemi thënë kur Alice ka qenë ftuar në sezonin e kaluar, po Alice është duke marrë leksion e Shqipeje. How is your Albanian doing? Actually, I'm pretty good. Mjaftur më thëmë. Kam suar mjaftë gjera. E pasat dhe është ka më shumë ndinë profesionale. Mund të kemë bisedat të sangonshme për kafe dhe që atila. Ti me anglishten, më falë me shqipen? Pak shqip. Sa anglishten e qarë? Pak shqip. Pak shqip. Të duket e vështirë? Oh, yes. Yes, I speak actually three languages. Unë flas tre gjuhë. Albania would be the fourth language that I'm speaking. Dhe gjuha shqipe të gjuha e katërt.
And it's even the pronunciation I think. Por edhe shqiptimi është i vështirë. I'm dedicated to it. Unë jam i dedikuar në atë vite. Besoj që ju keni shëtitur në Shqipëri. We believe that we stay. Për ty jam e sigurt, po edhe për zonjën. Jam kurioze të di nëse ka patur ndonjë vend i cili veçanërisht ju ka tërhequr vëmendjen për nga ndotja. Ju është dukur më i ndotur se pjesa tjetër. I think any river I've Mendoj që çdo lumë që kam parë është plot me plera. Dhe nuk e kuptoj sepse ka shumë plera këtu. You have some of the most beautiful countryside. You can see prej midis më të bukura në vend. Keni lumë të paprekur, të cilët janë të egër. Edhe keni sa nga bregdetë më të bukur, më të mrekullueshëm në Evropë. Edhe i bëni pisa, do të nuk e di, a do të bëni të pisë nëse do të qëndroni në shtëpi duke pirë cigare, do hidhni atje, jo, pa tjerë pse bën çka atje në bregdet. Do të vi dikush te shtëpia ju për të pastruar, jo, do bëni vetë, kështu që në të njëjtën gjë do të bëni edhe me plazhin. It doesn't make sense to me and it's about Për mua nuk e kuptoj gjithë kjo. Është gjithë mjedis që duhet të patë kujdes. Një standardi, një tjetër mënyrë sjellje në shtëpi brenda dyerve tona dhe një tjetër mënyrë sjellje në fakt teksa jemi në hapësira të përbashkëta publike, atje ku mjedisi në fakt thret me bukurinë e tij dhe ne nga ndonjëherë bëhemi aq të papërgjeshëm saqë ta prekim edhe ta ndosim. Është shumë bukur që të ketë njerëz dhe individë të cilët i dedikohen pikërisht të jetuarit shëndetshëm dhe respektit të asaj se çfarë është një e mirë për bashkët. Mm-hmm. Për të përmendur që dhe për ta fiksuar këtë pjesën, qytetet e radhës që do pastrohen janë Berati, Krye, Lezhë. Mm-hmm. Si mund t'ju kontaktojnë njerëzit që të duan të vinë vullnetar dhe un po uroj dhe po shpresoj që mesazhi ynë të ketë qenë i qartë dhe të ketë sa më shumë nga ata që do duan mm-hmm. të bashkohen vullnetar për pastrimin. I can't hear a thing. Okay. Chris, you go first. Through the Balkanista. Në përmjet Balkanista. Blog, and they can contact her through Ato mund ta kontaktojnë atë direkt. I set up an event on my Facebook. Unë krijoj ngjarjet e mia në faqen time të Facebookut. Edhe njerëzit mund të më nice dërgojnë email atje. Nga Tirana dhe Durrësi. Për të bashkuar të Beratë dhe në vend ndryshme ku do të bëjmë pastrimet. Ne i ofrojm të gjithë pajisjet që duan, dorezat, çantat për të bërë pastrimin. They need to click on Balkanista. Yes, if they go on my Facebook. Po, nëse shkojnë te faqja ime e Facebookut, mund të më kontaktojnë nëpërmjet Facebookut. Dhe mund të dërgoj gjithë informacionet. Kemi aktivitetin Clean Up Berat, cilë ka që detaj. Nuk do të kursejmë një share në faqen e Facebook dhe në Instagram të mm-hmm. Wake Up në Top Channel. I kemi të dyja mundësit, kështu që pse jo, të jemi vullnetar të pak të në sensibilizimin dhe në një informacionit, aj sa në atakon. Do të një me këtë share-in, por nëse dhe kemi mundësi sigur që do bashkojmë. Ideja është kush është aty vërdal, edhe është prezent momentin që rastësisht takon vajzat dhe grupin e vullnetarëve që bëjnë pastrimin, nëse ka mundësi sigur një 30 minutë, 20 minutë nga koha e ti ta shpenzoj duke bashkuar grupit për nismën, do ishte shumë mirë për gjithë ne. Dhe mos harroni të buzëqeshni. Mos harroni të buzëqeshni, teksa mbani pastër ambientin. Vajza, faleminderit shumë që ishit me ne. Krisi Ellis, thank you for being here. Faleminderit shumë. Ne shkëpunim vetëm pas pak, rikthehemi në program, tani dëgjojmë nga Rudimental dhe Jazz Glean These Days. Tërmet e bojnë nana dhe tërmet do ta bëjmë tani në Wake Up. Sigurisht. Ne bëjmë tërmet Wake Up, ne jam bashkuar në studio dy vajza, cilat i prezantojmë pa humbur kohë. Janë Juli Karafili dhe Rudina Baku, mirëmëngjes vajza, mirë se vini. Nuk janë kot këtu, nuk janë kot me këtë uniformën, me fanelën, janë vajzat e klubit Partizani në ciklizëm. Janë dy vajza të cilat kanë thyer tabu në fakt në sportin shqiptar. Janë të parat femra që marrin pjesë në një garë zyrtare të ciklizmit shqiptar. Dhe ky është një fakt që juve ju bën krenar. Okay, është sakt. Ne kishim një kuriozitet të madh për t'ju njohur më shumë edhe për ditur më shumë se cilat janë dy vajzat që pas kanë thyer këtë tabun, edhe nuk e dim a ndodhi rastësisht apo ju e kishit vendosur që në jetë hajde bëjmë diçka e cila do mbetet. Edhe të shquhemi për të paktën në një disiplinë kemi thyer një tabu, kemi arritur diçka. Sigurisht që në jetë kemi shumë objektiva, por flas për rastin tim, faktikisht për ciklizmin, uh-huh. ka qenë një rastësi.
Vërtet ka qenë një pasion imi që në familje, por asnjëherë nuk e kisha menduar që do të merja pjesë në një kampionat ciklizmi. Kjo është përgjigje diplomatike tani Liro pak. Afrohet mikrofonin, afrohet mikrofonin dhe bëjmë muhabet tamam me dy vajza kampione. Ju thrasin përgjithësi kampione, se orën e thrasim kampione në përgjithësi. Po mua më thrasin kot, nuk jam kampione pak. Edhe pse nuk ka medalje, po është kampione në jetë. Ju thrasin kampione në përgjithësi? Jo, përgjithsisht. Nuk para bëjmë reklama shoqëri. E kupton sa e padrejtë është kjo botë, më thristin mua kampione dhe si thon gocave kampione. Rudina është 21 vjeç dhe ka mbaruar studimet për informatikë, ka nisur pasionin për biçikletën që në fëmijëri, por pjesëmarrja në një ekip profesional ka qenë në maj të këtij viti. Ka marrë pjesë në dy gare të rëndësishme, si ajo kampionatit kombëtar shqiptar dhe një tjetër në Itali, i cili ishte kampionati botror Gran Fondos ku ndërmjet shumë ciklistëve nga e gjithë bota përsëri për herë të parë garonte një femër. Momentalisht po përgatitet për një tjetër kampionat që mbahet në Austrinë më datën 29 shtator. Ndërkohë që Joli është 22 vjeçë, ka qenë pjesë ekipeve cikliste për femra edhe në Itali, konkretisht të ekipit këtë emër nuk e them. Okej, Fanini. Ekip që në përbërje ka 12 vajza italiane dhe 8 vajza shqiptare. Si pjesë e këtij ekipi Joli ka marrë pjesë edhe në Giro në Italisë për femra. Gjithë kjo eksperiencë, një kompeticion që vjen së fundmi, nuk e di si ndiheni ju si vajza cikliste në një sport që kërkon edhe energji edhe dedikim fizik, edhe mund, po edhe s'është aq e lehtë ti jesh edhe femër edhe kampione. Mbi të gjitha. Në fakt është kënaqësishme veçantë, sidomos kur është diçka që ti e do shumë biçikletën. Dhe ndihesh diçka më ndryshe nga pjesa tjetër e shoqërisë. Por gjithashtu do doja dhe shumë që të ndërgjësoshin akoma më tepër shqiptarët në lidhje me sportin e ciklizmit, sepse nga eksperienca ime në Itali, vura re që njerëzit atje ishin shumë sportdashës, gjë e cila mungon këtu tek ne. Thuaj se çdo person këtu, të vetmi sport që njeh dhe ndjek është futbolli. Këtë basketbolin pasaj që po fillon po merr pak një lloj kështu vrulli. Njerëzit po mbledhen më shumë për ta luajtur, edhe pse unë pak tani ndjek, prandaj them që faktikisht unë jam marrë dhe me basketbol rreth një vit dhe janë diku te dy sportet e mia të preferuara. E quam brenda familjes. Po pra. Na tregoni pak fillimin, se ne unë mbaj mend biçikletën e kam mësuar për të parën klasë 7, relativisht vonë. Edhe kur e kemi mësuar biçikletën atë thjesht të jepni të pedaloni në biçikletë. Pa i hyrë pjesës profesionale. Në klasën e parë, ku kanë qenë ato bicikletat me 4 rota, do me tëmë për të ruajtur ekuilibrin. Por 4-5 vjeç. 4-5 vjeç, akoma më shumë. Po. Më thënë unë në klasë 7 kam qenë shumë vonë. Shumë i vonuar. Okay. Më pas për ciklizëm. Më pas ju dedikuat profesionalisht dhe e morët më seriozisht në cilën mosh. Më thënë atërkoni pak të pjesën, si e ndatë mëndin që do i dedikoni një pjesë mirë të ditës suaj dhe tjetës suaj ciklizmit. Faktikisht. Unë personalisht diku te 3 vite më parë mund të kem filluar që ta kam marr seriozisht ciklizmin, por që u bë tamam në nivele kombëtar, le të themi kur u regjistrova tek Klubi Partizani. Klubi Partizani, po. Po mirë, ishte dikush që zbuloi talentin? Ishte rastësi. Si ishte kjo rastësi? Do me thënë ti po ecje me bicikletë në qëndër. Jo në qëndër. Kështu, komplet rastësisht. Edhe aty pe ditë, shka, pe ditë, çfarë ndodhi? Po, ishte ditë si ishte natë. Okej, binte shi? Isha... Jo, nuk binte shi, kishte ditë. Isha rrugës për në një fshat rrethin të Tiranës, isha duke pedaluar vetëm, dhe rastësisht kam takuar disa djemë të tjerë të federatës dhe më dhanë kontaktet e profesorit. Po, kështu që kshuram në kontaktet iniciale. Po për ty si ka qenë? Kurse mua më ka gjetur drejt për drejt. E pra, u zhvillove si talent. Isha më talent. Po ku të pikasën? Faktikisht ka qenë një nga ato ditët kur isha me shumë vonesë për në kurs. Edhe po nxitoja mes të trafikut me biçikletë. Po nxitoja shumë dhe në momentin që vjen një furgon, mendova do t'i kem prerë rrugën pa dashje dhe si shqiptar do më ofendoj dhe po përgatitesha për më të keqen. Dhe në atë moment më pyesin nëse e kisha dëshirë të merja pjesë në një ekip profesional ciklizmi. Po çata mes rrugës? Heti vajza ty. Heti gocë. A ke dëshirë ti jesh kampion? Domethënë rastësia ka qenë se dhe ky furgoni ku ka qenë personi që duhet ta identifikonte dhe vajza ka ndjekur të njëjtën rrugë. Të paktën ai ka patur mundësinë ta shohë gjatë se si pedalonte.
Kështu që vonesat nuk janë gjithmonë të këqija, them tek e fundit. Ja këtë them edhe unë, more po s'më dëgjon njëri. Po pa, to po bën kampione ti. Se po vonohesh në cilën disiplinë je duke u përmirësuar? Kjo është pyetja. Që të gjithë ka marr malli që unë të vi vonë emision. Po bën nesër. E pra të po më. Gjithsesi vajza në një sport që përgjithsisht është dominuar nga meshkujt. Ai rindir të paragjykuara. Në mos fjala për gjykim është goxha e madhe, ka një konotacion goxha negativ, po jeni par pak shtremër me pak mos besim që hajtë ma se vajza, femra në një sport që dominohet nga meshkujt nuk doja dilni do të arrini rezultatet të larta. Mjafton tani mos besimin që është jetës. Sepse faktikisht në përgara çmimet ndahen janë më vete për femrat dhe më vete për meshkujt. Madje jemi ndier më të privilegjuara që kemi qenë të parët. Po, ka pasur edhe disa raste për shkakun negative ku thonin, "Oh, punë madhe se vajza janë nuk e pastrojnë biçikletën ose gjëra të tilla." Unë kam pastruar. E kanë thënë për ju? Po pse është kjo ide? Se këtë e dëgjoj edhe për makinat për shkakun. Po gjithmonë femra është ajo që nuk i bën pis duart në gjëra mekanike, kështu që është diçka e veçantë, nëse një vajzë di tregulloj biçikletën. Tregojnë pak duart për kamerën, çojmë. Ka pak kallom në rregullimin e. Jo, nuk kemi kamerë korrekta. Ajo deri juve ç'a quhet ajo zinxhir? Që na dilte gjithmonë nga nxirr jetën të vegjël. Edhe Obama futbollisti. Faktikisht është diçka që nuk ndodh shumë në biçikleta profesionale, por që në një rast veçanë dilni vetë. Maksimumi mund na. Po, për zinxhirin atë kom rrugës. Si ka qenë mbështetja e familjes? Shumë pozitive. Ajo, ju kanë përkrahur ato që prej fillimit apo kanë patur me të drejtë dhe me raqet e tyre, qoftë edhe për infrastrukturën apo dhe mundësinë që Shqipëria ofron për tetur më tej. Në fakt për mua ka qenë ndoshta më mirë, pasi më përpara mund dilja vetëm nëpër rrethina të Tiranës, edhe është pak e vështirë që të jesh vetëm një femër me biçikletë, por që nëse dalim të organizuar janë më të qetë, besoj thënë. Tani janë më të qetë sepse je pjesë e një klubi, normalisht ka kush kujdeset edhe kush i kontrollon të gjitha. Ndërkohë, përpara se të kalojmë tek pjesa e stërvitjes që është pjesa më e rëndësishme e periudhës që vjen për të përgatitur për botror, un kam përshtypjen ju jeni ndër të paktat që ju çelën syt kur shikoni rrugët e Tiranës janë bërë këto kursit me biçikletë, vetëm ju domethënë. Dhe prapë kalon ato të makinave. Dhe prapë kalon ato të makinave. Su ngopet kur. Përgatitja e radhës është për botror, na tregoni pak për këtë fazë. Ne un dhe Ori të paktën kur jemi përgatitur për botror. Deri 32 vjeç që po bëjmë avashavash, skemi. Jo, unë jam përgatitur për botror. Për ti botror. Po, po. Kemi marrë gata. Ku do ta shohim, ku do të ndjekim, ku është vendi më i dashur? Si është kërkon dizi? Si është përgatitja? Si është përgatitja? Si po ecni? Stërvitja ditët përpara kampionatit është sigurisht më intensive, ku mund të pushojmë disi vetëm javën përpara garës. Dhe kemi planifikuar pak më parë faktikisht që të bënim disa rrugë të gjata. Treneri na informoi që paska. Rrugë të gjata ku? Rrugë të gjata ku për shembull? Zakonisht ne bëjmë rrugë Elbasan, po më tepër përdorim cirkuitin që është tek zona e Tegut, një nga rrugët që më ambezdis më tepër. Pse? Por për shkak të monotonisë. Nga që është drejt, vetëm drejt. Drejt edhe gjithmonë është e njëjta rrugë, po atë formë rrethore. Po si është stërvitja juaj? Domethënë është për të qenë të shpejt, është për të qenë rezistent, është për të qenë teknik, domethënë ka dhe situata. Stërvitja konsiston në disa lloje përgatitjesh. Apo gjithë mund sipërmet. Tamam, lart punë. Të gjitha alternativat. Se të paktën në garat për shembull, le të themi në Formula 1 ne e kemi shumë të qartë që përveç se shpejtësisë duhet dhe një super teknik e shoferit që të devijojë dhe të parakaloj në momentet e dhura apo në kthesat jo të gabuara. Nuk e di për çiklistë si është ai momenti definitiv. Teknika është diçka që fitohet me eksperiencat edhe me kalimin e kohës, por ne stërvitemi shumë për potencë, sidomos për muskuj, për rezistencë dhe gjithashtu bëjmë përpiqemi të realizojmë rrugë të gjata. Ama rrugë të gjata të cilat nuk është aq e kollajt që të përcaktohen itinerare të cilat janë të favorshme për të stërvitur në Shqipëri dhe në mos gabojon shpeshherë ju dilni edhe jashtë për të stërvitur. Faktikisht qëllimi ynë është që ne të arrim ritëm sa më të lartë, sa më të shpejt edhe sa të kemi sa më tepër rezistencë që të përfundojmë garën. Po pra, si janë kushtet? Në gjendjen e duhur. Në Shqipëri janë kushtet.
kemi patur incidente të ndryshme. Ti ke patur gjithë incidente, po kanë rezultuar më mirë, se shumë të reguja dhe në fillim. E di, kam kuriositet se nuk e di nëse ata që puna dikën nga shpia, dhe ata që puna digjojnë, po ju themi se në studi kanë britur dhe dy bicikletat e vajzave, Trudines dhe Tjorit, që janë përkatësisht, ajo është e Jorit e Kuqja, në Mosgaboj, dhe Bardha është e Rudines. I keni vendosur një emër juve bicikletave? Apo jo? Unë e kam lënë emrin ashtu si çka ardhur, Skoti. Tjoli, jo. Se shkam përshtymin, Joli e quan karafin. E quan karafin. Që ne edhe makinave dhe... Jo, s'ka lidhje. Indieni ju më të paragjykur asë që jenit vërtet. Joli, me qënë se kam bjerë me karafili, dhe me qënë se përbënim si kur shdoj për mëndim, mund t'a quash bicikletën të ndë karafile. Në fakt, unë do të doja ta provoja një nga bicikletat, se jam e sigur që ka diferencë shumë të madhe krasimisht me ato që farë nejemi mësuar më normalisht t'i japin, pak të më për ata që din t'i japin bicikletat, se ka dhe në ata që s'din t'i japin bicikletat. Do t'a provosh live? Po, jo, do t'a provoj live, se nejemi në fundë dhe besoj që do t'i kem koqët të bje, jo për para kamerë. E, dhe bësht e kësa japim titrat në dhe? Në skapim dhe gjyrim, të lutem? Po, filloj. Për ditën e sotme, mos i dil kamerës para, moj. Oke, okay, jagu është. E provojmë. Nuk kanë dhe vështirësi të madhe, besoj. Ha, duke e thjeshtuar punën. Përveç faktit që mund të shkatërrosh studion. Po do të bëj video të lutem? Oke. Kur të bi? Në rregull. Mos për bicikletë. Dhe me shprehjen nuk e gjen gjë. Gjën e keqe ne mbyllim programin për ditën e sotme. Ju lëm ta kemi sërish nesër me orën, vajza të ndihmë shumë. Arita deri në Ilia. Që ishit me ne shumë suksese në botror dhe më tej. Faleminderit. Ne do vim të mbështesim, do bëjmë të cheerleaders. Okej. Ju presim. Gas po dal, nuk po e marr vetë. Shihemi nesër, kalofshi mirë. Ju pafshim.